Ministria e Punës dhe Mirëqenies Sociale bashkë me Shërbimin Social në Shkodër dhe biznesmen të këtij qyteti me rastin e festës së vitit të ri kanë shpërndar ndihma ushqimore dhe lodra për fëmijët në 26 familje të ngujuara në rrethin e Shkodrës. Ndihmat janë marrë nga femrat e shtëpive dhe fëmijët e mitur dhe jo nga meshkujt për shkak të frikës së këtyre të fundit. Sot kemi finalizuar një bashkëpunim të mrekullueshëm me Food Bank Albania dhe pikërisht është një bashkëpunim i parë mes Shërbimit Social dhe pikërisht këtij donatori jashtëzakonisht mrekullueshëm, ku me anë të donacioneve të ndryshme që bën bizneset e Shkodrës, ne sot do të dërgojmë paketa ushqimore dhe lodra për fëmijë për 26 familje gjatmarrje. Dëshira jonë si organizat është që nëpërmjet kena dy gjëra në fokus në fakt. E para është mediat ushqimore, ka shumë biznese që hedhin shumë prej produkteve tyre, aq më tepër bizneset prodhuese. Edhe në të njëjtën kohë ka shumë familje që janë shumë nevojë. Atëherë ne thamë që pse jo të jena pika lidhëse mes këtyre dy problematikave. Familjet e ngujuara jetojnë në kushte të vështira dhe mungesë ushqimesh, veshmbathjesh dhe në shkollimin e fëmijëve. Nga frika e gjakmarrjes, meshkujt nuk dalin jashtë duke mos pasur mundësi punësimi. Dhe këto familje jetojnë me ndihma që ju sjellin të tjerët apo me punën e rëndomt që bëjnë gratë.